Qofse te udhme të gjitha harroj përveç këtij ajeti jo. Se ka shumë njerëz që të pyesin ty. Është logjike. Thojmë pse Zoti si boni gjithë njerëzit besimtarë dhe ishim rahat. Thotë shive përgjigjen, po përgjigjen brillante nga vet Kurani i famlar. Njerëzit pyesin me drejt, se kur je klas parë, nuk i din mësimet e universitetit. Dhe pyesin njerëzit, "Ore pse ka besimtar dhe jo besimtar? A është Zoti i plot fuqishëm?" Po i themi ne, pse si bën gjithë besimtar? Edhe atyre i duket sikur na kapën mamë. Në pamjet parë kështu ngjan, por Kurani përgjigjet, po me mënyrë brillante thotë, "Wala usha rabbuk la amana man fil ardi kulluhum jami'a." Tham qof se do ndonte Zoti gjithësisht i qofshin fal. I kishte bërë gjithë njerëzit tokë besimtar. Po shive fundin e ajetit, e kjo nxjerr mjaft. Tha, fa anta tukrihun nase hatta yakunu mu'minin. Pa o Muhammed, do t'i dhunosh njerëzit ti që të bëhen besimtar, do t'i imponosh. Qive, tani, nga pyetja vjen përgjigja. E madhi Zot është i gjithë fuqishëm dhe i bën të njerëzit si robot gjithë besimtar. Por kjo është dhunim, kjo është imponim. Kurse i madhi Zot i qofshim ati falë, e donë besimin sinqert, e donë atë me ndërgjegje, e donë atë që ta njohësh, mbas njohjes ta dashurosh, mbas dashurisë ta adhurosh, mbas adhurimit të kënaqesh, mbas kënaqjes lumturohesh, mbas i lumturohesh lidhesh jetën me atë, mbas i lidhesh jetën me atë vdesesh si musliman, mbas i vdesesh si musliman shkosh në xhenet dhe ti jesh përjetësisht me atë. Nëse i madhi Zoti bën të gjithë njerëzit besimtar, atëre ato që sot janë besimtar, kur kanë mundësi të jenë jo besimtar, s'do kishin as i vlerë, s'do kishte as xhenet, s'do kishte as xhenem, s'do kishte as provë, dhe nuk do kishte kuptim jeta në këtë format që ka sot. Është e mira që e kërkon Zoti ta bëjnë, por kalon dhe të keqen që mos jemi të imponuar dhe të dhunuar për atë. Është besimtari dhe jo besimtari, që besimi mos jetë imponuar, po njeriu ta zgjedhim me dëshirë dhe dashuri.